Zoti Novorski, sapo kish mbritur në New York? No, Mr. Novorski is American. Por për momentin, ati I duhet të qëndronte në aeroport. There's a man walking around the terminal in a bathrobe. You're talking about that guy doesn't even speak English. Të gjej një punë. Do you live nearby? Yes. Të njihet me miq të rinj. Të zgjidh një marrëdhënie. You are stalling. What? Like a horse. Të ndihmoj kalimtarët e rastit. Hoppa, this belong you. Thanks. Dhe të zbuloj Amerika. Tom Hanks, Catherine Zeta-Jones. We headed for home? No, I am delayed. Me regjitë Steven Spielberg në një komedi dramatike. Why Victor Navorsky? That's something a guy like you. Premierë në ekranin e Vizion Plus. Terminali. Sot, ora 20:50.